Ato unë besoj që do duhet një ndarje nga pikpamja politike, do duhet një ndarje më qartë e PD-së Berishës, po them kështu, nga PD-ja Liberaj. Tani shikoj, mund të sigurisht janë brenda një force politike, po them brenda umbrellës Partisë Demokratike, ku ti je lejuar të kesh, po them, mendim ndryshe, veprim ndryshe, po kur vjen puna tek paraqitja e kandidatëve që do të rivalizojnë me kandidatët tuaj, atëherë ndarja duhet të jetë e qartë. Ndërkohë që shoh një lloj hezitimi, shikoj, unë shoh një lloj hezitimi nga një pjesë e përfaqësuesve të grupit Berishës, të PD-së Berishës, po e quaj kështu, për të distancuar ose për ta etiketuar grupin Ali Beaj si në funksion të pushtetit të Edi Ramës. Këtu nuk bëhet fjalë vetëm për një mendim ndryshe, ose për dikë që ka një opinion, po themi, kundër linjës zyrtare të Partisë Demokratike. Këtu bëhet fjalë për një grupim i cili ka shumicën e grupit parlamentar, besojnë të kontrollit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe ka parlamentuar që do të ketë kandidatët e vet në zgjedhjet e pushtetit vendor. Megjithëse unë duhet t'i kujtoj publikut. Nëse më lejo, nëse do bëj një moment avokatin e djallit, do thoya që nga pikpamja, po themi, pragmatiste, zoti Ali Beaj ose grupimi i tij është i legjitimuar në atë që po bën. Thotë që mua nuk më intereson nëse ka opozita PD-ja ka ndenjur 10 vite në opozitë, mund 30 vite të tjera, po unë dua që të bëj karrierë në politikë, të bëjmë kryetarin një partie të madhe. Por ka e ndryshim, është ajo që tha pak më parë kolegu Shameti, që ndryshe fjala vjen nga Ilir Meta, i cili doli, u qa nga Partia Socialiste, i doli kundër kryetarit të Partisë Socialiste, por ama i mati forcat e veta në zgjedhjet e vitit 2005 me një parti të re. Pra ti nuk mund të rish në një farë mënyre edhe gjykata, por edhe vetë grupi Ali Beaj po e mban peng Partinë Demokratike. Pra nuk është vetëm gjykata që e mban peng, por nuk mund të rish brenda një partie politike dhe ta luftosh atë nga brenda. Nëse ti mendon që ke shumicën e demokratëve, dhe kjo është një parti e vjetër që nuk ofron asgjë të re, atëherë ti je detyruar në një farë mënyrë të ofrosh, të dalësh në mejdan, po themi, dhe të ofrosh një alternativë të re. Por fakti që ata vazhdojnë të qëndrojnë aty brenda duke mbajtur peng çdo gjë, pra jo thjesht po themi që do dalim me dy kandidat, por edhe aksionet parlamentare, po themi, kërkesa për interpelanca, për komisione hetimore etj etj brenda parlamentit, tregon që veprimet e tyre pavarësisht qëllimit, thash nga pikpamja real politike, qëllimet e tyre mund të jenë thjesht karrieriste, personale dhe janë të legjitimuara.